Kryeministri Edi Rama jeri përsërit ftesë në kreu të PD-s Lulzim Basha për të takuar me qëllim gjetjen e një kompromisi për miratimin e reformës në drejtësi. Në letrën e publikuar në rrjetin social Facebook, kreu i qeverisë shkruan se propozimi për një takim të dytë erdhi nga ambasadori amerikan Donald Liu. Ambasadori Liu bëri propozimin e çuditshëm që ju dhe unë të mbyllemi për jetë në një dhomë, për të prodhuar zgjedhjen e shumë pritur nga populli shqiptar e nga miqtë e mëdhenj të këtij vendi, dhe aq të domosdoshme për të çelur rrugën e negociatave për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Një propozim i tillë e shpreh qartë për masën e pazakontshme të frustrimit të aleatit ton strategjik SBA, në kushtet e ngërçit ku ndodhet procesi teksa ora e së vërtetës po afron. Kryeministri gjen rastin të përsërisë për të disatën herë propozimin, sipas të cilit do të pranonte çdo formulë të PD-s, mjafton që ajo të mbështetet nga SBA e BE. Duke ju uruar gëzuar ditëlindjen e vajzës suaj, dua të nënvizoj këtu në fund se jam gati të mbështes pas një vërejtje çdo propozim që ju do të bëni për ta kaluar me sukses këtë reformë etike e për ta shpëtuar vendin nga njollosja e pashmangshme dhe rreziku real i regresit demokratik në rast dështimi. Natyrisht çdo propozim duhet të jetë i pranueshëm për aleatët tan strategjik SBA dhe BE. E ndërkohë që propozimin tuaj të fundit ata e kanë rrëzuar edhe publikisht, mbetem me padurim në pritje të një reagimi konstruktiv nga ana juaj. Koha nuk pret, sfida është historike. E me njërshme ka qenë edhe përgjigja e kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili nuk qartësoi nëse do takohet ose jo me Ramën fillimin e javës ardhshme. Zoti Rama lëri letrat e hapura dhe shfaqet publike. Reforma në drejtësi kërkon seriozitet dhe impenjim, jo talje e as manovra politike. Propozimi ynë bazohet 100% e rekomandimet e Venecias, të cilat PD dhe PS i kanë pranuar si udhërfyesin e vetëm. Autorizon negociatorët e Parti Socialiste të rikthehen negociatave për zgjidhje. Negociatorët e Partisë Demokratike janë, siç e dini, të gatshëm që sot. Takimi i Rama Basha u kërkuam me ngulm nga ambasadori amerikan Donald Liu, i cili në një dalje të posaçme shprehu domosdoshmërinë e takimit të dy liderëve ditën e hënë, duke shtuar që të ngujohen në të njëjtin ambient derisa të dalin që atje me një zgjidhje.